والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet janë për Allahun, atë falenderojmë dhe vetëm nga ai ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që Allahu xhaleshano e ka udhëzuar dhe e ka drejtuar, nuk ka kush që mundet me humb. Dhe ai i cili ka humb vetveten, nuk ka kush pos Allahu xhaleshanohu që drejton dhe udhëzon. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju themi edhe sonte selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh me emisionin e fundit Islami dhe jeta për këtë Ramazan. Pra Islami dhe jeta 6, ashtu si që dhe filluam, pra na filluam me Hoxha Rufat diku para 30 dite, ose saktësisht para 27 dite, dhe pa dyshim se do të përfundojmë atë që është më e mirë, do më thonë përsëri me Hoxha Rufat, edhe pse ndoshta ndokush mundet me pyet se keni fillu me Hoxha Rufat, do të përfundoni përsëri me Hoxha Rufat, është shumë e thjesht përgjigja. Pra, përderisa më është lënë mua për zgjidhja që të filloj dhe të përfundoj me atë që unë dua, dhe pa dyshim se do të filloj dhe do të përfundoj me hoxhën tim. Sido që tjetë, neve me hoxhën tim sonte kemi zgjedhur një temë të diskutojmë, i cila është mjaft shpirtërore, mjaft e dashur për ta dëgjuar, por kur ndalet njeriu dhe ja parashtron disa pyetje vetvetes, pa dyshim se ndihet në një farsikleti. Para se unë të filloj me pyetjet dhe me temat të cilat duat të nxis sonte që të diskutojmë me hoxhën, unë pikëspari hoxhës Rufati uroj mirëseardhjen në emision. Mirëse ju gjetëm, vëlla Hasan, Allah është përbleft për mundësinë të që na dha të jemi edhe në këtë mbrëmje me ju. Lutem Allahun xhaleshanu që ky bashkëbisedim me ju të jetë për hir të Allahut dhe të jetë i dobishëm për të gjithë ata të cilët na ndjekin. Amin. Amin. Po të nderuar, neve të sonte kemi zgjedhur një temë që besoj që do të kalojmë çastë të bukura në diskutim bashkë. Kuptohet na të dy dhe të gjithë ata të tjerët, vëllezërit dhe motrat të cilët po na ndjekin për momentin dhe do të shohet numri patyshim. Pra temën që kemi zgjedhur ta adhurojmë Allahun dhe jo Ramazanin. Për arsye se ne kemi parë shumica e njerëzve janë të përkushtuar në Islam në respektimin e obligimeve islame gjatë Ramazanit dhe kur del Ramazanit disi fillon ajo zbehja nga dalë, ndoshta jo më një herë, por pas një periudhe të shkurtë kohore fillon ajo zbehja. Dhe çështja e parë të cilën u dua që sonte ta nxis si diskutim është Allahu Ramazanin nuk e kishte qëllim tek lërja e ushqimit dhe lërja dhe largimi nga pije. Edhe pse lërja e ushqimit dhe pijeve është pjesë e agjërimit, pra është për ta kompletuar këtë lloj adhurimi, por çfarë dashte Allahu xhaleshan të bëjë me njeriu? Në këtë muaj se Allahu i Ramazanit është edhe Allahu i Shevalit, edhe i Dhulkadës, edhe i Dhulhijhes, edhe i Muharremit pastaj. Pra, ajo që unë dua të diskutoj me juve hoxhë nderuar, është çfarë dashte Allahu xhaleshan të bëjë me njeriu në këtë muaj të shenjtë. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimi dhe madhërimi i takon Allahut fuqiplot, atij që na krijoi, atij që na udhëzoi, atij që me dhuntit e tij të pandërprerë neve na mbuloi dhe na nderoi. Salavatet dhe selamet qofshin edhe mbi Muhamedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik, mbi të gjithë ata që ndjekën, janë duke ndjekur dhe do të ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Më lejo që në fillim ty dhe të gjithë vëllezërit dhe motrat të cilët ndjekin këtë emision që keni realizuar gjatë tërë muajit të Ramazanit me profesor, me hoxhallar eminent të vendit dhe nga jashtë, të u përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Çështjen të cilin e paraqitë i nderuar vëlla Hasan është një çështje që me të vërtetë ja blen që të diskutohet mbi atë dhe të flitet, nga se është realitet ajo që e përmendet, që realisht ne kemi të bëjmë me një batiz dhe zbatiz, kemi të bëjmë me një ngritje dhe me një rënje të nivelit edhe të devotshmërisë dhe përpikshmërisë, po edhe të nivelit të komunikimit dhe mbajtjes së raporteve me Allahun fuqiplot fillimisht dhe më pastaj edhe me krijesat të cilat na rrethojnë neve, dhe kjo është natyra e njerëzit, dhe sikurse natyra e njerëzit mos të ishte e tillë, sigur padyshim se Allahu fuqiplot nuk do të bënte stacione në të cilat do të duhej që njeriu të pasurohej, të akomodonte dhe të vjelte sa më tepër energji e cila do ta mundsonte që përsëri të rikthehej në nivelet e duhura
që do ta bënin të denjë, ti mban raportet fillimisht me Allahun dhe më pastaj edhe me vëllezrit, motrat dhe shoqërinë me të cilin jeton. Është e vërtetë dhe të shumta janë ato ajete kuranore po edhe hadithet pejgamberit alayhisalatu wassalam dhe thënie të dietarëve, të cilët mendoj se gjatë këtij muaji të Ramazanit po edhe gjatë shumë ramazaneve tjera kanë treguar se cili është thelbi i agjërimit të Ramazanit dhe cilat janë mesazhet të cilët duhet të i përfitojë një besimtar nga ky institucion në të cilën kaluam pothuajse 28 ditë. Jam i bindur se të pakt janë ata të cilët ndoshta kanë kuptuar se qëllimi i Allahut fuqiplot dhe i porosive pejgamberike alayhi salatu wasalam është që njeriu të lënë të etur dhe të urritur, por padyshim se qëllimi i Ramazanit ka qenë shumë diçka më i lartë se sa të mbetet njeriu pa ushqim dhe pa pije. Dhe objektivat e këtij muaji, e këtij adhurimi janë shumë më të larta se sa njeriu të privohet vetëm se nga ushqimi dhe pija. Atë argumentojnë edhe fjala Allahut fuqiplot në të cilën thot kutiba aleikumus siyamu kema kutiba alel ladina min qablikum la'allakum tattaqun, u është obliguar juve agjërimi i Ramazanit ashtu siç ishte edhe obligim për popujt e tjerë, me krejt me një qëllim që të arrini gradën e devotshmërisë, e cila padyshim se është një grad që është porosia Allahut fuqiplot, të cilin ja drejtoi të gjithë pejgamberëve para Muhammedit alayhi salatu wassalam, po edhe vetë pejgamberit alayhi salatu wassalam. Në disa ajete kuranore Allahu e porosit nga ai kërkon dhe do të thotë efton që të i përmbahet dhe të pajiset me devotshmëri, nga sa ajo do të ishte ajo pajisje, ajo dhunti e cila më së mirti do t'ja mundsonte që të hapronte drejt krijuesit pa u balafaquar me pengesa, rëshqitje të mëdha, të cilët kanë mundësi që një besimtar të bëjnë që të dështon në rrugtimin e ti drejt Allahut fuqiplot. Pra e para gjë që ne si besimtar duhet të kuptojmë se Ramazani kishte për synim që tek ne të kultivon këtë virtyt apo këtë të themi nocion të devoqëmërisë, e cila është e nevojshme për çdo një besimtar që ta jeton në jetën e ti, të jeti pajisur ma atë dhe ajo tjetë zahirja e ti, pajisja e ti, me të cilën do të rrugton drejt Allahut fuqiplot dhe drejt synimeve të ti në këtë botë. Pastaj, ndoshta do të ishte, nuk është e te për të gjdërë, kur ti përkujtojmë edhe hadithet e pengamberit a.s. në të cilët thot pengamberi a.s. ata të cilët nuk lanë gënjeshtrat, punte ulta, arogancën, le të dinë se Allahu fuqiplot nuk ka nevojë që ata ta braktisin pijen dhe ushqimin, po edhe vetë pejgamberi alayhisalatu wassalam në hadithin tjetër thotë rubba saimin leysa min lehu min siyamihi illa al-ju', le të dinë se ka agjerues të cilët nga agjerimi i tyre nuk përfitojnë për vetëm se, do në thotë, etjen dhe urin. Qëllimi i Allahut fuqiplot është diçka mbi këtë, është që njeriu të arrijë devotshmërinë, që njeriu të njeh vetveten, që njeriu të rikthen komunikimin, kontaktet me Allahun fuqiplot, që njeriu të rikupton pozicionin e tij në sipërfaqen e tokës, njeriu të kupton se materia nuk është ajo e cila duhet çdo herë të dominon në preokupimet e tij dhe të jepet pas asaj, por shpirtëroja është ajo që njeriu e bën që edhe si njeri të funksionon dhe të jeton, nga se pa shpirt i njeriu bëhet një qenje që sa më shpejt edhe të afërmit e tij dëshirojnë që të shporen dhe të njëjtin ta vorosin. Pra, në këtë muaj i jepet më tepër një fokus dhe një vëmendje e veçantë anës shpirtërore, e cila në për disa forma të ndryshme kultivohet dhe fuqizohet që njeriu të arrijë në ato gradat e larta për të cilët Allahu fuqiplot edhe mburej para melekëve, kur i tha inni alemu ma la ta'lemun, unë e di për këtë krijes timen atë që ju nuk dini o melek. Për atë, Allahu fuqiplot në anë të Ramazanit dëshiron që të i shpalos të gjitha këto beneficione, aftësi, specifika, veçori të njeriut me të cilat e pajisi dhe të cilat nëse do të i përdorte dhe do të i materializonte në mënyrën më të mirë të mundshme,
padyshim se do të bëhej ajo krijesë të cilën ka synuar edhe Allahu fuqiplot të jetë në momentin kur e përzgjodhi që të jetë Khalifetullah fil ard, do të thotë krije mëkëmsi dhe kalifi i Allahut subhanahu wa taala në sipërfaqe të tokës. Janë të shumta mesazhet, janë të shumta urtësitë në të cilat ka insistuar Allahu fuqiplot dhe Islami që të ndërtohet me ata besimtari gjatë Ramazanit, por unë mendoj se do t'i përmendim vetëm se disa prej atyre, vetëm e vetëm për të kuptuar se për çka Allahu fuqiplot ja dha këtij muaji këto veçori dhe i premtoi këto shpërbime të shumta dhe për çka besimtari arrin këtë shpërblim të cilin Allahu fuqiplot ja premtoi. Që të gjithë e dim dhe kemi ndigjuar hadithin kutsi, ku thotë Allahu fuqiplot, illa saumu fe innehu li wa ana ajzi bihi, por vetëm se agjërimi, ajo është për mua dhe vetëm se une di se si dhe me sa e shpërblej robin tim për këtë adhurim të cilin ai ma kushton dhe për të njëjtin ai do të faktikisht sakrifikon dhe jep nga jeta e tij. Këtu te ky hadith unë kur kam menduar dhe kam analizuar, mendoj se i kam gjetë disa prej vetive të rëndësishme që duhet të i posedon besimtari. E para është sinqeriteti me Allahun fuqiplot, e dyta është shprehja apo e vetë kontrollit që njeriu të dinë se në vazhdimësi Allahun fuqiplot e ka në mbikëqyrje dhe në asnjë moment ai nuk i del mbikëqyrjes dhe kontrollit të Allahut fuqiplot, dhe tjetra është durimi që njeriu duhet të bën për arritjen deri te objektivat dhe qëllimet e tija. Për atë edhe është thënë se durimi është gjysma e besimit, pa atë një besimtar nuk mund të arrijë deri te Allahu fuqiplot dhe nuk mund të arrijë deri te realizimi objektivave të tij. Ka objektiva që ka synuar Ramazani të realizon për të përmirësuar dhe për të avansuar pozitën e njeriut drejt kundrejt Allahut fuqiplot, dhe ka objektiva të cilat Ramazani dhe agjërimi ka synuar që të realizon për të u përmirësuar raportet kundrejt shoqërisë dhe njerëzve me të cilën besimtari jeton në këtë botë. Dhe mendoj se ndoshta koha nuk do të na premton që ne të i rikthehemi shumë gjërave për të cilët kanë folur hoxhallarët e shumë gjatë këtyre emisioneve që i keni menaxhuar. Ajo që juve elaboruat në pyetjen e parë më kthen mua në disa shkrime të cilat i kam lexuar nga dietarët e mëdhej, qoftë nga doktor Yusuf el-Kardavi, Allahu e ruajt atje ku është, edhe dietarë tjerë, kur tregon se pse zbriti Kur'anin në Ramazan ose pse Allahu xhaleshanu e përzgjodhi bashkë këtë muaj që ta zbret Kur'anin, pra është unifikimi i qëllimit. Pra Ramazani kishte qëllimin për ndërtimin e njeriu, edhe Kur'ani, ky dokument qellor, qëllimi është për ta ndërtuar dhe për ta udhëhequr njeriu në këtë tokë. Por ajo që dua të nxis në këtë temë, domethënë është një pyetje, çfarë edhe pse ju përmendët disa çështje, pra mbi qëllimin, mbi sekretet e agjërimit, mbi dërtimin e njeriu që e bën agjërimin, me atë që njeriu duhet ta kuptoj se Allahu xhaleshanu nuk përfundon sa adhuruari, domethënë vetëm në Ramazan, por besimtari duhet edhe mas Ramazanit të jetë ai besimtari që ishte në Ramazan dhe kështu me radhë. Por çfarë është Ramazani për besimtarin? Ramazani për besimtarin është ajo stinë më e voliqme që zemra e tij e pret me padurim, është një pranverë të cilin e pret bujku pas një dimri, dhe është një freski të cilin e pret çdo një njeri pas një vape të madhe që ka pat mundësi ta kaplon një shoqëri apo një vend. Është ajo pranverë në të cilin gjallërojnë edhe idetë e njeriu të rifreskohen ata, nga se është muaji i Kur'anit, a Kur'ani ka filluar që të zbritet me ato porosi hyjnore, iqra bismi rabbike alladhi khalaq, lezona emër të Allahut fuqiplot i cili të krijoi.
është ajo pranverë që sjell edhe freski në zemrën e besimtarit ku fillon që të ripërtrihet apo të rifreskohet dhe të fuqizohet besimi i çdo besimtari i cili ka pat mundësi para Ramazanit të jetë viktim e një materializmi, të jetë viktim e një jetë të qëroditur, të jetë viktim e një pamjeve amorale të themi me të cilët ballafaqohet në shoqërinë në të cilën jeton dhe Ramazani ja mundson që të bën një rikuperim, të bën një ripërmisim të edhe aspektit ideologjik, edhe aspektit moral, edhe aspektit shpirtëror dhe edhe ati shëndetësor nga se një thënje të cilën kam dëgjuar një herë nga profesori i nderuar Ferit Muhiq thotë Ramazani është ai proces i cili bën një revolucion pa dhunë dhe bën një operacion pa thikë dhe me të vërtet është një thënje shumë e rëndësishme që ka domethënien e vet dhe ka urtësinë e vet se revolucionin që e bën Ramazani në jetën e besimtarit ka të bën edhe me ndryshimet në aspektin e botëkuptimeve, edhe në ndryshimet në aspektin shpirtëror dhe në aspektin moral, edhe në aspektin e vlerave emocional, po edhe atë shoqëror dhe mendoj se të gjitha këto dimensione të një ndryshimi dhe revolucioni do t'i vëresh tek agjërimi se janë shumë mirë të ngërthyera dhe të inkorporuara në këtë adhurim që Allahu fuqi plot do të thotë e përcaktoi që besimtarët ta implementojnë dhe ta zbatojnë një herë në vit në mënyrë obligative, po pse jo edhe në mënyrë vullnetare, ashtu si që ka vepruar dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam, po edhe pejgamberët e tjerë. Për atë, mendoj se agjërimi është ajo pranverë, është ajo freski, është ajo stin më e voliqme që njeriu i mundson një revolucion të bën në vetvete, po nga ana tjetër ajo që shpeshherë kur mendoj se për të gjitha ato ndryshime, atë atmosferë dhe ato lëvizje dhe ato pregaditje që janë bërë gjatë Ramazanit, edhe pse të gjitha duhet t'ja tërheqin vëmendjen dhe ta bëjnë besimtarin që të i respekton. Ne respektuam natën e kadrit, ne edhim që zbriti Kurani, ne edhim që u përzgjodh pejgamberi në këtë muaj, por unë mendoj se të gjitha këto veprime të Allahut fuqiplot u bën vetëm se për ta vlerësuar krijesën njëri, për të i treguar çdo një djali të ri, çdo një vajzë të ri, çdo një besimtari dhe një besimtare se çfarë vlere, çfarë pozicioni, se sa Allahu fuqiplot i çmon, i don dhe udhëzimin e tyre e dëshiron. Pra, dy gjëra duhet të më thelpsore të nxjerrim këtu. Ramazani e vlerësoi, do të thotë me anë të Ramazanit u vlerësua muaji i Ramazanit. Me anë të Ramazanit u vlerësua edhe pejgamberi alayhissalam, sa atëherë u edhe i erdhi shpallja. Me anë të Ramazanit u vlerësua edhe Xhibrili alayhissalam, sa u dërgua deri te Muhamedi alayhissalatu wassalam. Po edhe libri Kurani mori atë peshën që e ka tek Allahu fuqiplot, nga se atëherë filloi që të jetësohet dhe të jepë rrezet e veta në kokën dhe mendjen e besimtarit, por mbi këto ne duhet të kuptojmë dhe këtu duhet ta më së tepërmi ta gjykojmë vetveten se vallë a e kuptojmë dashurinë, ngrohtësinë, kujdesin dhe pozicionin që Allahu fuqiplot dashti për neve, i cili të gjitha këto ndryshime, të gjithë këtë atmosferë, të gjitha këto veprime i bëri vetëm se për ta kuptuar njeriu se sa i dashur dhe i çmuar është tek Allahu fuqiplot. Dhe gjëja tjetër që duhet të ndalemi këtu është që nëpërmjet Ramazanit Allahu fuqiplot pasi i që njeriu të i lexon drejt këto veprime të Allahut dhe këto caktime të Allahut, atëherë ai duhet të kupton nëpërmjet Ramazanit i bëhet e ditur se ai mund, ai ka fuqi dhe vullnetin e tij duhet të vendos drejt realizimit të asaj që Allahu fuqiplot e kërkon nga ai. Nga se për fat të keq, para Ramazanit ne të gjithë bëhemi viktim e një jete rutinore, e cila bëhemi viktim e zakoneve, bëhemi viktim e traditave, bëhemi viktim e një pesimizmi të skajshëm,
ku njeriu fillon të dyshon në vetë se vallë a mund të i reziston materializmit të skajshëm, a mund të i realizon të i reziston epsheve të tij, a mund të i reziston edhe ndoshta të themi dobësive të tij, por ja që Allahu fuqi plot nëpërmjet Ramazanit dëshiron të tregon se ti mundesh dhe ne mundemi dhe ne kemi fuqi për të bërë çudira nëse ne do të i përkuleshim dhe do të i nështroheshim kërkesave dhe urdhrave të Allahut, ne do të i bënim po të njëtat ato çudira dhe mrekulli si që i bëri edhe shkopi i Musait alayhis salam, i cili përderi sa ishte në dorën Musait, kur e pyeti Allahu fuqi plot dhe i tha, çka ke në të djathtën tënde Musa, ta është shkopi im me të cilët unë e ruaj dhend edhe shkundi djethet e drujve, por i tha Allahu fuqi plot, elqiha ja Musa, hidhe drejt nesh dhe para nesh o Musa, fe idha hije hajjetun tesa dhe ajo u shëndrua në një gjarë për i cili filloj të lëviz. Në momentin kur ti dorëzohemi vullnetit hyjnor, porosive kuranore dhe udhëzimeve profetike, kemi të bindur se ne bëjmë mrekulli dhe çudira dhe para Ramazanit, po edhe pas Ramazanit, do të avërim se sa të dopt jemi, nuk kemi mundësi të rezistojmë pijeve, ushqimit, disa orë, a kurse gjatë Ramazanit i kemi rezistuar, ndoshta 5-16 orë. Po të nderuar, Allah është përblef, pra mesajet më doja, unë ndë njëhere ndalem dhe i analizoj ata thënjët e mesajet nga librat e ndryshëm nga Abdul Halim Mahmud, Muhammed El Gazali, Ebu Hasan Ali e Nedewi, kur flasim për edukimin e njeriut dhe ato gjithmonë flasim se problemi më i madh i edukatorit është që tek njeriut të kryoj, si ta them, autoritetin bi vetë vetën. Kur ti thot dikunja që kjo është ndaluar, ai pikë svarit a di se është ndaluar dhe për vetë vetë. Pra një dështim i madh ndoshta edhe tek prindrit, pra ai ka fuqin dhe mundsin, ndoshta fuqin të është më i madh, prindi i thot djalit ose vajzës vet për një diçka që është ndaluar dhe zbuzon me të pa duhet bëhet vepër. Qof pirja dohan ose ndonjë X vepër tjetër. Por nuk e ka krijuar autoritetin mbi vetë vetën që t'i ndaloj vetë vetës. Pra edhe kjo është ndoshta pika më e vështirë që mund të krijohet gjatë edukimit ose proceset të kalitjes së njeriut. Këtë kam përmendur edhe një numër i madh i dietarëve. Ajo që unë dua ta ngacmoj me ty, edhe pse ndoshta me dy pyetjet e para neve e konsumuam kohën, por përderisa jemi në fund të Ramazanit, neve do ta kemi atë hapësirën që të diskutojmë edhe pak. A ka mundësi Ramazani si muaj edukimit të shpirtit, ashtu siç e ju tha, të ia mundsoj njeriu të krijoj autoritet mbi vetveten. Pra një vetë edukim. Pra tërki kjo kalitje, një muaj universitet, një muaj edukim, një muaj adhurim, një muaj ngrihjet e kallot, një muaj ushqimi i shpirtit dhe kështu me radhë, pra ta krijoj atë autoritetin besimtari musliman, njeriu që adhuron Zotin, pra mbi vetvet, ta krijoj këtë autoritet. A ka fuqi Ramazani ta krijoj këtë autoritet? Kuptot nëse don njeriu. Besoj që jo që a ka fuqi, por nuk duhet dyshuar fare në atë se ata të cilët e kanë kuptuar mesazhin e Ramazanit dhe të agjerimit, ata duhet të kuptojnë se është rasti më i volitshëm dhe i vetëm i cili i ndihmon njeriu. Për atë edhe përmendëm dhe është shumë e rëndësishme të përmendet illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, për vetëm sa agjerimi, ai është për mua dhe vetëm sa unë di se si të shpërblej. Pse vetëm se ajo është për Zotin, nga se në namaz njerëzit mund të qojnë në xhami, në agjillëk mund të qojnë në Qabe dhe në Medine, në zeqat mund të shëqat ato, apo edhe njerëzit të qojnë duke i dhanë atyre parat, apo ndimat e tyre, por i vetëmi është agjerimi që realisht nuk e shef as kush tjetër në shumë momente të intervalit të agjerimit të cilin e kalon besimtari. Shkon në banjo, shkon në kuzhinë, hinë në shtëpi, del jashtë, ka shumë momente në të cilat është
jashtë shikimit dhe kontrollit të familjarëve të vet, të miqve të vet, të kolegëve të vet, dhe ai që më së tepër në ato momente do të thotë i vetmi që e shikon është fuqia e Zotit. 30 ditë të plota duhet ta mbjellin këtë bindje të tek njeriu se edhe pas Ramazanit, po i njëjti Zot është me të. Po i njëjti Zot e shikon. Po i njëjti Zot e mbikëqyr dhe kjo e bën njeriu që të jetë më produktiv dhe më besnik se të gjithë krijesat apo njerëzit tjerë në shoqërinë njerëzore. Dhe këtu ndoshta ne e vërejmë dështimin në jetësimin e Ramazanit në mënyrë më të mirë të mundshme, nga se neve kur është në pyetje virtyti i besnikërisë, ajo është venitur, është dobësuar dhe tek dikush pothuajse dhe vallen, as pak nuk ekziston tek besimtarët mashtrimi, tradhtia, korrupsioni dhe shumë gjëra tjera, të cilat nuk ndodhin por vetëm se në momentin kur njeriu e ka përjashtuar prezencën e madhështisë së Allahut, do të thot nga jeta e tij, dhe nga ana tjetër, do të thot ajo që përmendëm, produktiviteti, preciziteti në punë që njeriu shikon edhe një pik ujë. Sa të kujdesshëm jemi edhe kur shkojmë të marrim abdes, ne shikojmë që edhe një pik më e vogël mos të depërton në fytin ton, ashtu që do të na prishte Ramazani. Po edhe në momentin kur blejmë ushqime të ndryshme, po edhe motrat tona dhe gratë tona kur përgatisin ushqimet e tyre mundohen që maksimalisht mos të, do të thotë faktikisht mos të konsumojnë diçka me të cilën do të aprishin Ramazani. Atëherë, nëse aq preciz jemi në mbrojtjen e aplikimit të këtij adhurimi, unë jam i bindur se qëllimi i Ramazanit ka qenë që të na mëson se sa preciz duhet të jemi në kryerjen e obligimeve tjera jashtë Ramazanit dhe sa të distancuar duhet të jemi prej të gjitha atyre mëkateve dhe veprimeve të ulta, të cilët realisht mund të ta ndotin dhe ta në një mënyrë ta njollosin apo edhe ta zbehin personalitetin i një muslimanit, fillimisht para Allahut fuqiplot e pse jo më pastaj edhe para krijesave tjera. Për atë Ramazani është një oqean që neve jam i bindur që ende nuk kemi arritur të izbulojmë të gjitha ato margaritar, që ta akumulojmë të gjitha atë energji pozitive që ja dhuron njeriut që ai me vërtet të bëhet një qenje e dalluar, të ofron çudira, të bën mrekullira dhe të bëhet ai njeri me të cilin Allahu me arsye është mburur para melekëve kur e zgjodhi që të bëhet mëkëmbës i tij. Allahu shpërblet fazën e nderuar. Atëherë do dalim diku tjetër, pasi ne vjemi në fund, emisionet tjera nuk kemi dhe nuk kam drejt të të liroj të jesh i lirë sonde, pa e pyetje dhe një pyetje. Dhe ajo është çfarë simbolizon Bajrami i Fitrit të besimtarët? Pas krit kësaj shka e thatë ju, do më thë në pyetjen e parë dhe 2-3, krit pyetjet mund të bashkisim me një vend ku të themi se Ramazani ishte ajo ndërtuesi personalitetit të njeriu. A mund atëherë të themi se Bajrami është triumf ndaj vetvetes? Pa dyshim tani në momenti kur e përmend Bajramin në një mënyrë neve motivohemi dhe stimulohemi apo edhe na kaplon dëshira që të arrijmë të gjithë inshallah se na kanë ngelur edhe të themi disa orë apo edhe nesërmja. Dhe pa dyshim çdo një besimtar që 28 ditë, 29 ditë, po edhe 30 ditë do t'i agjërojmë, është i, do të thotë, i mallëngjyer që ta merr fit çmimin dhe ta merr atë shpërblimin e Allahut fuqiplot, i cili pa dyshim se ka përgatitur natë mbrëmje t'u shpërndan robërve të tij, të cilët sinqerisht kanë agjëruar, por kjo nga ana tjetër na vend na bën neve që realisht të na kaplojnë edhe emocionet e mërzitjes, që do të ndahemi nga kjo mik, do të ndahemi nga kjo freski, nga kjo hije në të cilën gjindeshim dhe ishim të mbrojtur nga shumë anomali, ishim të mbrojtur nga shumë rreziqe të cilat realisht jashtë Ramazanit e rrezikojnë një besimtar, por sidoqoftë e vërtetë është që do të thotë festat, nëse i shikojmë gjatë historisë njerëzore, për plot janë ato festat të cilat i festojnë
komunitete, kombe, etnitete të ndryshme, dhe nëse i shikon festat e tyre, pa dishim sa ta festojnë, ndoshta në triumfin e ndonjë betej, ndoshta shpallin e pavarësisë, ndoshta ndonjë fitore që kanë korur në betej ndaj armikut, kanë mbrojtur vatanin dhe kështu më radhë, dhe të gjitha festat të cilat ata i festojnë në një mënyrë janë të kaluara, nuk kanë marë pjesë në ato beteja, vetëm se dëshirojnë që të në një të hiperbolizojnë, të i rikujtojnë për të mbjellur tek gjeneratat e reja, të themi kështu, ambicjet për ndoshta mbrojtjen e dinjitetit, integritetit, mbrojtjen e të themi kështu edhe të shtetit dhe kështu më radhë. Por, kur është në pyetje festat në islam, ata do të thotë jo që përjashtohet që ne të i përkujtojmë ndodhit madhështore të historisë islame, por festa e Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami ka një filozofi krejtë si tjetër. Por atë dhe pejgamberi alayhis salam kur erdhi në Medinë, pasë medinastët festonin, por pejgamberi alayhis salatu wassalam tha, pasi u interesua për festat e tyre, tha Allahu fuqi plot juve u ka zaventuar ato festa me dy festa tjera, festa e Fitr Bajrami dhe festa e Kurban Bajramit. Nëse do të shikojmë arsyen e festës në këtë, do të thotë pas Ramazanit, do të kuptojmë se të gjitha betejat, të gjitha të arriturat, të gjitha sukseset që ka, që duhet dhe ka pat mundësi të arrijë njeriu, është dashur që njeriu të investon në vetvete, të investon në shoqërinë, të investon në shtetin, në mënyrën më të mirë të mundshme për arritjen e tyre. Dhe shikuar nga islami, beteja më e madhe të cilën e korë njeriu, nuk është beteja që mund të korë ndaj armikut apo dikuj tjetër, po islami bilen e shef si themelore dhe prioritare triumfin mbi vetveten, triumfin mbi dobësit e njerëzore, triumfin mbi lakmit e tepërta, triumfin mbi, ndoshta të themi, pazëllëqet të cilat mund të i bën me dika tjetër, për atë me plot të drejt është ajo që thua që në të festa e Fitr Bajramit vjen si rezultat e një triumfit e njeriut mbi anomalit, dopsit dhe të themi dopsin njerëzore të cilin e ka dhe nga dnimi i vlerave pozitive ndaj atyre antivlerave të cilat njeriun e zbresin në pozicionet të cilet Allahu nuk e toleron dhe nuk e ka krijuar që të jetë në atë. Për atë, kjo fest vjen, do në thot, pas 30 dit agjërimit, në të cilën njeriu ngritet në aspektin imanor, avansohet në aspektin shpirtëror, përmirësohet në aspektin moral, përmirëson raportet e ti me shoqërinë, avanson vlerat dhe gjallëron emocionet pozitive dhe pas kretë këtyre triumfeve dhe sukseseve, Allahu fuqi plot, me plot të drejt, jep të drejtën ati që do në thot ajtë të gëzohet dhe të feston. Për atë edhe asapte për nga merit, Ali Sëratu Osram, do t'i vërejmë se edhe pse i ka plonte emocioni i ndarjes nga një mik shumë të dashur për ata, që nuk e dinin se a do t'a takonin në vitet tjera, edhe pse i ka plonin emocionet e frigës se val këti miku, sa ja kanë bon sa i gjinë, sa kanë ditë të respektojnë, sa kanë ditë të përfitojnë, po nga ana tjetër edhe emocionet e frigës se këtë adhurim që e kanë bërë, sa është i pranuar të ka Allahu fuqi plot, po përsëri kras këtyre emocioneve mes frigës dhe shpresës, ata gjenin edhe hapsiren për të u për të festuar dhe për të kremtuar dhe për atë pejgamberi alayhis salatu wassalam tregohet që realisht një prije të tillë të njerëzve e aprovoi bilen edhe na të ftoi po edhe vet e praktikoi saqë tregohet që në një herë kur shkoi te Aisha radhiyallahu anha kishte disa vajza të cilat këndonin dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam i lejoi dhe i aprovoi që gjatë festës do të thotë ata të këndonin. Erdi Ebu Bekri radiallahu anhu dhe i qortoj për pejgamberi alayhis salatu wassalam i tha, o Ebu Bekër, çdo një popull, çdo një fej, ka festat e ti
edhe Islami i ka festat e veta dhe lejkët o vajzat të shprehin emocionet dhe të, do në thot faktikisht, të festojnë në këtë mënyrë. Kemi edhe rastin tjetër ku pejgamberi alislam së bashku me Aishën radiallahu anha shkonte për të i par ato folkloret të cilët apo lojrat të cilët i paraqitnin disa nga etiopianët, abisinasët, të cilët kcenin me shpatat e tyre, me shtigjet e tyre, dhe pejgamberi alislam së bashku me Aishën radiallahu anha pa shkuar atje, përderisa Aisha shikonte, sa që pejgamberi alislam tha, a u bë mjaft, a u mjaftove Aisha, ta poja Resulullah dhe u kthyen përsëri në shtëpi. Pra, unë mendoj se me plot të drejt në si besimtar, pa marë parasysh nivellet tona të agjërimit si kanë qenë, kemi të drejtën që të festojmë, por nga ana tjetër neve, ashtu si që thonte edhe Aliu radiallahu anhu, po edhe ashab të tjerë thonin, ah, ku t'i gjej ata që Ramazani tyre u pranua që të i përgëzoj dhe mishde t'ju japë, edhe ku t'i gjej ata të cilet u refuzuan dhe u privuan që të njëti të ngushëlloj. Neve pa dishim nga kaplojnë këto emocione tani në përfundim të Ramazanit, se a do t'jemi prej atyre që Allahu fuqi plot i ka liruar nga zjarri i xhenemit, a do t'jemi prej atyre që mëkatet Allahu a ka falur, a do t'jemi prej atyre që Allahu shpërblimin më të madhë xhenetin atyre do t'u ajep, dhe nga ana tjetër a do t'jemi prej atyre mosdash Zotit, jemi prej atyre që do të thotë jemi privuar, jemi bërë mahrum dhe për fat të keq kemi dështuar në këtë përpjekjen tonë për të arritur deri tek knatësia e Allahut, knatësia e cila ka pasur synim përmirësimin, reformimin dhe ndryshimin tonë si njerëz. Allahu shpërblet Hoxha i nderuar, neve ashtu siç edhe jeni njoftuar, neve vazhdojmë me librin, me shpërndarjen e librit, me kuizin. Kështu që ti që donë mundje shpendet me neve gjersa të përfundoj kuizi, o s'ki drejt më përgjit se na e fiton libra, kështu që na libra s'tjopmi, libra du të mi fitu ata tjerë të cilët na kanë ndjek gjërë tani, a që nuk donë kënë të një obligim tjetër, një angazhim tjetër, të më tonë mundje shme qeni lirë, së është problem, pra ti mundje shme vendosë, donë të rishme neve. Edhe pak dhe të shëqëroj, së në vërtet për ishte shumë interesante, kuizit të cilën keni bërë dhe pa dishim është për të inkurajuar dhe njohurit që i kanë vëllezrit dhe motrat tona, mbi pejgamberin alayhissalatu wassalam të cilë shpejtojnë çdo herë që sa më shpejt edhe të i zgjerojnë ato njohuri duke arritur që ta fitojnë këtë libër që mendoj se edhe më tepër do të zgjerojnë njohurit e tyre mbi pejgamberin alayhissalam. Allah është përblet. Atëherë, përderisa ti dhe të dalisht në mes të emisionit, ndoshta neve nuk dhe të kapim, dhe të kemi mundësin të kapim aty, edhe një mesaj me një minut, dhe me thonë një mesaj të fundit, pra është edhe emisioni i fundit, ndoshta neve dhe të takohemi në emisionit të ndryshme pas Ramazanit, por për Ramazan kjo është emisioni i fundit, dhe cili dhe tjetë mesaj vjetë i fundit për të gjitha ta të cilët në kam përcjellu gjatë muajt të Ramazanit. Mesazhi im është kanë ngelur edhe disa orë në të cilat realisht mund të jenë vendimtarëse për arritjen deri tek knatësia e Allahut, arritjen deri te shpërblimi i tij dhe janë ato metrat e fundit, sikurse në atletik, të cilat janë vendimtarëse për arritjen deri te peharri apo deri te themi në shpërblimi dhe me të vërtet ne nuk duhet të i gjvlerësojmë edhe këto orë të cilët kanë ngelur për arritjen në deregjet gradat sa më të larta të shpërblimeve, por nga ana tjetër neve na vinë edhe muaj tjerë të cilët muaj akumulimi energjisë, ngritja jonë shpirtërore, avancimi jonë moral duhet realisht të ndriçojnë dhe të rezatojnë pasi të kalon Ramazani. Ramazani nuk ka qenë synim në vete, Ramazani ka qenë synim për të na pajisur, për të na pregaditur, për të na fuqizuar që ne pas Ramazanit të demonstrojmë, të rezatojmë, të reflektojmë pozitivisht të jemi të fuqishëm për të vazhduar rrugtimin ton drejt Allahut fuqiplot dhe zbatimit të urdhrave të tij. Për atë e përmendën në fillim e dim ndodhin e të themi kështu pikluese të cilën e tha Hazreti Ebu Bekri radiallahu anhu me vdekin e pengamerit kush ka adhuruar pengamerin letë din se a i ka vdekur, por kush ka adhuruar Allahun fuqiplot letë din se a i është i gjallë dhe asë njerë nuk vdes, edhe ne vlezër dhe motra
ne në këtë Ramazan nuk kemi adhuruar Ramazanin, kemi adhuruar Allahun fuqiplot që kërkoi që të adhurojmë atë në këtë Ramazan dhe të agjërojmë Ramazanin. Allahu fuqiplot mbetet krijuesi jon, mbetet furnizuesi jon, mbetet mbështetja dhe shpresa jon edhe pas Ramazanit dhe mendoj se ne duhet edhe më tutje nëse dëshirojmë të dim elementet dhe kushtet e pranimit të Ramazanit se cilat janë kret atë më së mirti e paraqet dhe manifeston si do të jetë sjellja jon pas Ramazanit, sa ne do të jemi pranë Kur'anit, sa ne do të jemi pranë namazit, sa ne do të jemi pranë virtyteve të larta morale, sa ne do të jemi human dhe solidar me shoqërinë dhe sa ne kemi shijuar mirësinë e të qenurit pranë Allahut fuqiplot dhe këtë shije të veçantë që e shijon besimtari sa do të faktikisht do të vazhdojmë ta kultivojmë edhe më tutje dhe të njëjtën në asnjë mënyrë nuk do ta zhvlerësojmë. Allahu fuqiplot pranoft agjërimin e të gjithëve, Allahu pranoft adhurimet tona, lutjet tona, Allahu i realizoft shpresat dhe ambicjet tona që të na i falë mëkatet, na dhuron xhenetin dhe të na mundson të jemi të shpëtuar në këtë muaj të bekuar. Unë falenderoj për mundësinë që na dhatë të jemi në këtë mbrëmje me ju, dhe ashtu Allahu të kishte qenë i kënaqur. Nëse kemi qelluar diçka është nga Allahu, nëse kemi gabuar nga vetja dhe shejtani, Allahu na takoft vetëm se për të mirë. Allahu shpërblet Hoxha i nderuar, Allahu shpërblet për lutjen, për fjalë, për mesazhet, për të gjitha. Inshallah don Allahu xhaleshanu këtë mund për ty dhe për të gjithë neve, inshallah e gjejmë në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, neve vazhdojmë me kuizin ashtu siç edhe jeni të njoftuar. Sonte do shpërndajmë 4 libra nga i njëjti libër nga jeta e pejgamberit aleyhissalatu vesselam, edhe 4 njerëz, edhe 4 persona, 4 vëllezër, 4 motra, pra do ta kenë mundësinë që ta zbukurojmë bibliotekën e tyre po me këtë libër. Pyetjet janë shumë të lehta. Të shohim gishtat e shpejtë dhe përgjigjet e shpejta. Dhe fillojmë me pyetjen e parë dhe ai i cili do të jetë më i shpejtë në përgjigje do ta fitojë librin. Kuptohet, në kuiz marrin pjesë ata të cilët nuk kanë fituar libër gjermësonte. Pra ata të cilët nuk e kanë marrë këtë librin gjermësonte. Pra pyetja e parë është cila është surja e parë e cila zbriti në Kur'an. Besoj se në këtë pyetje nuk kanë nevojë të vënohen njerëzit se jemi në Ramazan e dimte me shka e filloi Allahu xhaleshanu profecinë dhe fillimin e zbritjes së Kuranit në Ramazan, pra cila është surja e parë e cila zbriti në Kur'an. Me Vlan Avdili ka dhënë një përgjigje, ka thënë surja Ikre, në fakt nuk ka sure Ikre në Kur'an, surja fillon me Ikre në Kur'an, po si e ka emrin surja? Pra, si e ka emrin kapitulli i parë i cili ka zbrit në Kur'an? Me Vlan Avdili, këmbgullës të fitoj librin, Allah ishtë përblev, pra surja Alek, është surja e parë që ka zbritë në Kur'an, dhe libri shkon për vlaun me Vlan Avdili. Tani shkojmë me pyetjen e dytë, pa dyshim se me Vlanin s'ka drejtë mu përgjigjshme, është seher u përmend emri Muhammed në Kur'an. Seher Allahu Zhelleshanu e përmendi Muhammed a.s. në Kur'an me emrin Muhammed. Edhe kjo është shumë e lehtë, është çështje të cilën e diskutojnë hoxhallarët shpesh në përligjerata dhe nuk kam mundësi dukur të lexoj një libër për islamin dhe mos ta rastis që të kuptoj ose e ka lexu Kur'anin me vëmendje, me reflektim, me meditim, të tashoj se Allah çan sa herë ka përmendur emrin Muhammed në Kur'an. Kemi përgjigje të saktë.
edhe më po mendojnë, do me thonë, si duket nuk kemi përgjigje, edhe më. Kemi përgjigje? Vëlla Ebrar, a ka rastis dikush me përmend seher është përmend besnik? Ka përgjigje, besnik Abduli ka tregu seher është përmend pejgamberi alayhi salatu wasalam në Kur'an? Shumë mirë. Pra, librin e fiton vëllau besnik Abduli. Pra, edhe vëlla me vlan, edhe vëlla besniku, është mirë që të na shuajë një mesazh privat te faqja e forumit Rinor Islam, që të na tregojnë mbi adresën dhe si t'ua dërgojmë librin. Neve tani do të vazhdojmë me pyetjen e tretë. Sa vjeçar ishte Muhamedi alayhi salatu wasalam kur ndroi jetë? Ka mundësi dikush me na tregu sa vjeçar ishte Muhamedi alayhi salatu wasalam kur ndroi jetë? Pra kemi Egzon Kukleci. Vëlla Egzoni ka qëlluar me 63 vjetë, pra pejgamberi sa mirë se 63 vjeçar kur ndroi jetë. Libri i tretë shkon për vëlla Egzonin, i cili edhe ai duhet me na dërgu një mesaj privat me na tregu ku është, qëfar është dhe nga t'ja nisim librin. Pytja e katërt është një pytje që çdo kush që ka arrit me ledzu luftën e Bedrit në këtë Ramazan, pa dyshim se Bedri ka ndodhur në Ramazan, dhe në ditën e 17 neve kujtuam Bedrin, diskutuam për Bedrin, ledzuam për Bedrin dhe kështu me radhë, a ka mundësi dikush me na tregu kush ishte bartësi i flamurit të muslimanëve në betejën e Bedrit? Si kishte emrin sahabiu i cili ishte bartës i flamurit të muslimanëve në Bedër? Që ta japim edhe këtë librin e fundit dhe pastaj ata të tjerë të cilët nuk kanë pas mundësi me fitu libër, le të shkojnë te shtëpia Botuse Furkan, le të blejnë një libër tjetër. Ashtu më ka thënë drejtori i shtëpisë Botuse Furkan, doktor Muhammed Murtezi, nëse dikush blen 2-3 libra nga botimet e shtëpisë Botuse Furkan, këtë libër do t'ja jep dhurat. Ata të cilët do të blejnë libra nga shtëpia Botuse Furkan, këtë libër do t'a marrin dhurat nga drejtori i shtëpisë Botuse. Kurse sonte neve kemi edhe një libër, kush do t'a fiton librin? Pra, kush ishte bartës i flamurit të muslimanëve në luftën e Bedrit? Se i dula Alimi thon Gjafer ibn Ebu Tayyar, nuk është e vërtet. A kemi përgjigje të saktë? Unë ju afroj pak me sahabiun, pra ishte një sahabi i cili në Mekke përdorte parfumet më të veçanta, rrobat më të veçanta, pastaj ishte ambasadori pejgamberit alayhi salatu wasalam në Medinë. Ai ishte i pari që arriti në Medinë, atë të parin e takoi pejgamberin sa kur shkoi në Medinë. Ai vishte më bukur nga të gjithë dhe kur ra dëshmor në Bedër nuk kishin tesha ose nuk kishin një bezë për ta përgatitur çepinin e tij. A ka mundësi të më tregoni kush ishte ky? Si duket edhe vllai Ebrari nuk po bën me shenjë se kemi përgjigje të saktë. Kështu neve do vazhdojmë të presim. Po Suat Idrizi ka dhënë Musab ibn Umer. Pra përgjigja e saktë është për vllain Suat Idrizi. Suati është nga Shkupi, librin
sfatit din ku më ardhë me e marë, qdo që tjetë, libri i pejgamberit alejhi salatu selam dhe i fundit për sonte, shkon për vëlla sfatit Drizin dhe përgjigja e saktë është Musab ibn Umejr, radiallahu anhu. Allahu Xhelashanu ju shpërblef të gjithëve për kohën që keni ndarë gjatë këtyre ditëve që kemi pasë emisionet live me faqën e forumit Rinor Islam në Facebook. Në emrin tim personal dhe në emër të forumit Rinor Islam, në emër të kryesisë, në emër të çdo një aktivisti, ju falenderojmë përzemërsisht që keni ndejt me ne. Unë, personalisht Hasan Baftari, pikë së pari, falenderoj Ebra Sherifin i cili ishte një nga pikat kryesore, ose shtyllat kryesore që të realizohet kjo mision. Pastaj, ju falenderoj të gjithë musafirve të cilët pranuan që të jenë pjesë e këtij emisioni, që të diskutojmë, të japim mesazhe, mësime për të gjithë ata të cilët na ndoqën. Pastaj i falenderoj të gjithë ata vëllezër dhe motra që morën pjesë në quiz dhe që fituan. I falenderoj edhe ata të cilët u përpoqën dhe nuk fituan. I falenderoj të gjithë ata të cilët na ndëgjuan dhe nuk morën pjesë në quiz. Sidoqoftë, Allahu xhaleshanuhu me të gjithë emrat e tij të bukur i lutem, me cilësitë e tij të larta që të gjithë juve që u përmenda dhe ata të cilët kam haruar t'i përmend. Dhe të gjithë muslimanëve, Allahu xhaleshanuhu apranoft agjërimin dhe u avendof në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Ju themi gjeni emisionin e radhës ashtu siç do ta planifikojmë forumin Rinor Islam pas Ramazanit. Ne shpresoj që të kemi përsëri emisione me mysafir të ndryshëm. Gjithatëherë ju them selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Agjërim të pranuar për ditën e fundit. E gëzofshi Bajramin prej sot me familje, në harmoni familjare, me knatësi dhe me busqeshje të madhe. Allahu xhaleshanuhu na bashkoft në xhennetul firdaus me Muhammedin alayhi salatu wassalam dhe njerëzit e mirë. Allahu xhaleshanuhu na i bashkoft zemrat në të vërtetë, në të mirë, në këtë dynjë, dhe Allahu xhaleshanuhu na i zbardh fytyrat tona atë ditë që shumë fytyra do të nxirrë. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.